Zbardhën detajet e reja të atentatit të ndodhur një ditë më parë, ku ekzekutua me disa plumba në kokë 35-vjeçari Angelin Shkëmbi. Policia ka shpallur në kërkim autorin e dyshuar të vrasjes, 27-vjeçarin Artan Koçeku, banues në fshatin Pok. Ky i fundit ka qenë me leje shpërblimi nga burgu i Peqinit, ku vuante dënimin për një vjedhje me armë të ndodhur në 2013. Burime për televizionin Report TV bëjnë me dije se Koçeku është i dyshuar i kryesor për vënjen e tritolit të efektivit të policisë Pavlo Vuksani. E gjithë ngjarja së dielës është zbardhur nga marrja e qelizave dhe zbardhja telefonatave të viktimës. Prokuroria Shkodrës ka kërkuar nga kompania telefonike të dhënat e celularit të Angelin Shkëmbit, ku pas një hetimi rekord është bërë mundur dhe zbardhja telefonatës së fundit. Sipas informacioneve, 27-vjeçari Koçeku ka pasur një komunikim telefonik me viktimën dhe kanë lënë takim tek varrezat e Stom Golemit. Dyshohet se autori Artan Koçeku i ka patur një borxh prej 40.000 euro Shkëmbit. Ndërkohë që Angelin Shkëmbi ka qenë duke pritur autorin që ky i fundit i kthente borxhet, 27-vjeçari sapo ka parë makinën e Shkëmbit, ka shkuar në drejtim të tij dhe ka qelluar me armë zjarre tip pistolet në drejtim të Angelin Shkëmbit. Si pasojë e plagëve të marra në kokë, 35-vjeçari ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Policia Shkodrës ka ngritur disa posobllogje për të bërë të mundur kapjen e autorit. Burime për Report TV bëjnë me dije se autori Artan Koçeku mund të jetë larguar në drejtim të Malit të Zi.